nuk është më mirë drejtësies sa që ka qenë, është më keqë sa që ka qenë, qëllimi për të luftuar korrupsionin nuk u arrit, për kundrazi, korrupsioni është theluar, por nuk është qëllimi, pra, qëllimi është që çfarë ka dënuar drejtësia që të jetë besueshme për njerëzit, të jetë më besueshme për njerëzit. Drejtësia sonë ka dënuar 20 ministre për një arkë peshke, kupton ti çfarë merri është atë. E kupton ti kjo është një hata e madhe. Ndërkohë që pritshmëria e dënimit nga drejtësia ishte që të dënoheshin ato kokat e vëja, ato kollaret e jakat e bardha e çgjërash. Pra ideja ishte që të dënoheshin top down, fillonin dënimet top down. Këtu akoma merren me çfarë themon tani, me atë mjekun anestezist apo me gjëra që nëse drejtësia është marrë në mënyrën e vet, jo ndoshta me kaq brutalitet, po është marrë. Pra nuk ka sjellë gjë kushtetore, përkundrazi. Përkundrazi ka një përkeqësim, përkeqësimi i cili rezulton që të jetë i ngulur edhe te perceptimi publik. Pra me gjithë propagandën pozitive, me gjithë propagandën që këtu është bërë një reformë e jashtëzakonshme, përfshi edhe propagandën ndërkombëtare, do të thonë përgjithsisht ndërkombëtare që janë bërë si ministrat propagandës së qeverisë, përsëri populli shqiptar është i qartë, është i prerë, është i drejtë, e kupton shumë mirë problemin dhe nuk gënjehet. Kjo është një gjetje shumë interesante, mendoj unë, në sondazhet sot.